Si pas vendimit të qeveris greke që u publikua në faqen zyrtare të Ministrisë e Emigracionit, është shtyrë vlefshmëria e lejeve të shëndrimit dhe të vërtetimeve blu deri në datë 31 dhjetor 2021. Ky vendim është i vlefshëm për disa kategori, për leje shëndrimit të cilat kanë skaduar nga data 1 i pari 2020 deri më 31 shtati 2020 dhe vlefshmëria e tyre ishte shtuar deri më 31 treti 2021, për leje shëndrimit të cilat kanë skaduar nga data 1 i 8 2020 ose kanë skaduar deri më 30 31/3/2021 shtyhet për 8 muaj nga data e skadimit, për leje qëndrimi që skadojnë nga data 1/4/2021 deri në 30/12/2021. Autoritetet greke sqarojnë se për kalimin e emigrantëve të paisur me vërtetime blu drejt Shqipërisë dhe anasjelltas, nevojitet edhe plotësimi i formularit të posaçëm në ambasadën ose në konsulatat greke në vendin tonë. Greqia ka shtyrë deri në 5 prill kufizimet e lëvizjes me vendet jo anëtare të Bashkimit Evropian dhe megjasa do të zgjasë sërish këto kufizime deri në mesin e majit të vitit ardhshëm, periudhë në të cilën parashikohet edhe nisja e sezonit turistik në vend.